Një magazin ushqimore u shkrumbua nga zjarri në krah të autostradës Milot Thuma në fush gjurmë të Kurbinit. Flakët u shfaqën në orët e para të mëngjesit të së martës dhe u përhapën me shpejtësi në të gjithë objektin një katësh. Kanë qenë banorë të zonës të cilët kanë konstatuar zjarrin dhe kanë sinjalizuar policinë dhe shërbimin zjarfikës. Këta të fundit mbërritën menjëherë në adresën e dhënë dhe bën të mundur shuarjen e flakëve, pa u përhapur në objekte të tjera përreth. Dëmet e shkaktuara janë të konsiderueshme, ndërsa ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij zjarri, që paraprakisht dyshohet të jetë i qëllimshëm.